U ktheu në studio e tani është koha për intervistën e tretë përmes një lidhje direkte do ta kemi pilotin Albert Gjoja, do flasim për një fotografi që ka bërë zhero në përjetës sociale, ani pse pas kësaj fotografie fshehet një tregem i tresh për cilin do na rrëfej vet piloti. Mirëmëngjes, Albert. Mirëmëngjes, Thomas. Kratësit ju kemi në një linë direkte, ani pse në distancë? Faleminderit. Albert, që shje fillimisht? Mirë, mirë, shumë mirë. Po shijojmë festat. Okej, na vjen mirë, na trego pak për historinë që në fakt video që është bërë shumë virale që e keni postu në rjetin tënd në Instagram dhe në Facebook. Po, në datën 29, tani, nëntor, një vajzë mbushte një vjet ndarja e jetës dhe që para një muaj nëna vet më kontaktuar në Instagram edhe më tha duhet i bëj një dedikim vajzës time të ndjerë. Edhe sa po e mora vesh lajmi, sa po ma shpjegoj, u përfshiva emocionalisht edhe unë, pasi edhe unë kam dy vajza të vogla, edhe e mora me shumë kënaqësi t'ia bëja dhe i thash e ke dhurat nga mua që dali diçka shumë e bukur. Dhe ajo ishte shumë merak, domethënë, nga që e kishte shumë merak që do të dilte diçka e bukur dhe unë jam marr personalisht me gjitha gjërat, me videon, me këngën e zgjedhur nga miku tim Vedata Demi. Edhe doli diçka shumë e bukur dhe më bëhet qefi për këtë që video është bërë virale dhe ka marr komente pafund nga gjithë Shqipëria. Po, historia e videos edhe fotos është e tresht, ashtu që shë rëfyet edhe ju. Min, po, ke marrë shumë komente edhe nga figura publike, po ashtu edhe nga shumë qytetarë për gjestin që keni ba. A që shuka po me undikjo? Përdo? Që shuka po me undikjo? Gjithë këto komente që ke marrë, ka pas komente të ndryshme e qovë nga figura publike, po ashtu edhe nga qytetarë e shqiptarë gjithandej cilët kanë përgëzu për gjestin që keni bë. Po, normal që ndihesh mirë kur gjithmonë kur bën diçka me zemër, gjithmonë ndihesh mirë. A kupton? Edhe nëse nuk do kisha marr komente, unë për gjestin që bëra u ndjera mirë në vetvete. Kjo ka rëndësi për mua. Edhe nënës vajzës, domethënë, ajo ju bëj shumë qefi, ishte diçka që si mund t'ia lehtësoja dhimbjen. Prandaj bëhet më shumë qefi që bëra diçka që t'i lesoj dhimbjen dikujt që ka humbur një gjë shumë shtrenjtë. Po një realisht një kujtim shumë i mirë për familjarët e vajzës, edhe i shënuar me video, që që keni bo dhe vetë, jo të regu që i keni bo krejt vetë, që ndërsa do t'a mbajnë një kujtim afër zemrës ty në gjithmonë. Po normalisht një kujtim shumë i bukur. Këto video dedikime që bëhen tani që pas daljes time në Big Brother që çoja banerat, këto janë bërë shumë trendi. Edhe përveç sa kanë bërë edhe shumë video tjera, domethënë të tipit ngjashëm, po nuk kanë marrë kaq shumë vëmendje sa kjo, pasi edhe historia vet vajzës ishte shumë e prekshme në fakt. Sa gjithë karrierës tënde ke marrë kërkesa të tilla qoftë këto me histori prekse, po ndoshta edhe për gëzime? Po, po. Që pas daljes time në Big Brother, që çoja banera për banorët e shtëpisë Big Brother, këto video kam pas shumë kërkesa nga gjithë Shqipëria, edhe nga Kosova. Kam bërë edhe në Kosovë, kam bërë një dhe ngjashme për 14 janarin. Po e njëta situatë nga që nda jo, po jam kontaktuar nga tezja e vajzës që kishte humbur jetën dhe ajo me emër Lali është video në Instagramin tim, i gjeni të gjitha videot që kam postuar, do të thonë që janë histori shumë prekse, po kam normal që bëj dhe video të tjera që janë gëzueshme, si që janë për ditëlindja ose për baby shower, ose ka shumë video tjera. Po. A përmendet që ti ke qenë ai personi i cili ka dërgu gjitha ato banera tek shtëpia Big Brother, kështu që ma në fund shikus ka mundësi me po kështu se kush ka qenë ai person. Do t'a bënit njëtë në gjë dhe me fillimin e sezonën së re? Po, edhe një unë nga përta të bëjnë video, ato fluturime, përse i bëjnë nga produksionin.
edhe besoj që nëse do ketë banorët do kenë fansat e tyre, normal që do më kontaktojnë dhe normal që do i bëj. Po tani kemi një problem tjetër sepse na fillojnë dy Big Brother njëkohësisht. Do jetë dhe Big Brother Kosova dhe Big Brother VIP këtu në Shqipëri. Kosovë? Edhe mund ke... Se jo. Cilin e kështë buma me qef? Tani të dyja kanë rëndësi për mua, do më thënë. Po, me gjithë edhe në Kosovë kam kërkesa, po nga që unë jam pjesë e Federatës Kosovës dhe kam dhe shumë miqë atje, kështu që mund nga delikoj atyre fluturimet në Kosovë. Po na duket që je paka shumë i njoftuar dhe me ftyra cila do të marrin pjesë. Mirë po, me sigurin mbetet sekret. Janë sekretë për momentin, po janë dy personazhe që më kanë telefonuar, që po përgatisin pilotin. Okej, okay. Albert, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Faleminderit edhe për gjestin. Faleminderit që e ke bo dikën me undin min, anit se me lidhet me një histori të tresht. Mirë po, pavarësisht gjestit që ke bo, natyrisht që kanë dhuruar emocionet mira, po besoj tek gjithë se cili. Faleminderit. Faleminderit shumë, ditë mbarë. E mbarë dhe ju. Tëngë, tëngë. Atër ishte edhe me neve në një lidhje direkte nga Shqipëria, piloti Arbër Gjoja, i cili me videon që ka postuar në Instagram, me qëllë zbukurot me ty, Kejda është vajza vogël që tashë një vetë ka ndruar jetë. Po, faktikisht është pikërisht një kërkes nga një nën shqiptare e cila ka kërku që Albri me bo këtë gjest e Albri të regoj që pa hezitim ka pranu edhe pse joja ka plëcu dëshiren. Kjo të regoj në asminin për dashurin e nënës edhe dhim shpërin që ti me pas thil. Kështë që së pëndohemi nga nëna, po vazhdojmë një kënga